Ardashësit Lezhën patën mundësinë të shijojnë një ekspozitë unike të piktorit të njohur kosovar Xhevdet Spahia, e cila u hap në ambientet e Galerisë së Arteve. Ekspozita sjell një koleksion të veçantë veprash ku artisti shpalos mjeshtrinë dhe ndjeshmërinë e tij përmes ngjyrave dhe formave, duke prezantuar portrete që pasqyrojnë shpirtin dhe kulturën shqiptare. Piktori Xhevdet Spahia thotë se kjo ekspozitë është një reflektim i udhëtimit të tij artistik dhe një mundësi për të ndarë emocionet me publikun në kuadër të ditës së mësuesit, profesion që ka punuar 44 vite me radhë. Për 7 mars e vendosa datën për arsye se 44 vjet punova në arsim. E gjatë asaj kohës, herë hapsha ekspozita personale, herë me shok, kolegë të punës, herë me nxënës. Dhe nuk deshta me prisha tradit, thash edhe kësi vjet ta hapi këtu në Lezhë dhe u realizu. Në ceremoninë e hapjes morën pjesë artist, kritik arti dhe përfaqësues të institucioneve lokale, të cilët vlerësuan punën dhe kontributin e Xhevdet Spahis në artin shqiptar. Ardhmë ti në Lezhë më shoh edhe si një shenjë respekti që i bën qytetit tonë, se ne kemi nevojë për transferim vlerash mes qyteteve tona, aq më tepër kur vjen një qytet shumë i dashur për ne siç është Gjakova. Ekspozita e Xhevdetit nuk bërtet. Kjo është një ekspozitë që shpreh dashurinë e autorit për kostumet dhe për traditën tonë. Piktura e tij nuk të kujton njëri tjetër, por të kujton Xhevdetin, sepse një farë mënyre në këtë koshgjatësinë e tij që pikturon ka arrit me thurr individualitetin e vet. Është pikturë sinqertë dhe më vjen shumë mirë kur e shoh, sepse shoh në një farë mënyre gjithë folklorin tonë të transmetuar me ngjyra në të lajë. Racional në ngjyra, me personazhe sharmante, në qëndrimin antropologjik të racës shqiptare, me historitë hershme e me rujtjen e traditave kulturore. Henry Matisse apo Francisco Goya flen në ëndrrën me artistin. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për vizitorët deri për disa ditë me radhë, duke ofruar një mundësi të rrallë për të gjithë ata që duan të përjetojnë artin e tij nga afër.